Në shtëpinë të moshuarve Shkodër, kujdesi dhe asistenca shëndetësore në këto ditë të nxehta mbetet fokusi kryesor. Në këtë institucion banojnë aktualisht 65 rezident. Fal bashkëpunimit me Njësinë Vendore të Kujdesit Shëndetësor Shkodër, u realizua një kontroll mjekësor lidhur me gjendjen shëndetësore për të moshuar që jetojnë aty. Si Njësi Vendore Kujdesit Shëndetësor Shkodër, jemi gjithmonë në terren në perambiente ku siç është azili i pleqve. Edhe ku bëjmë kontrolët hepaseshme, mbi tensionin e lartë, mbi diabetin, edhe bëjmë promocion ose kujdesin për dhënë këshilla, që të moshuarit kenë kujdes edhe nga temperaturët e larta që ne sot po i jetojmë edhe i shohim se çdo ditë janë më të nxehta. Për kujdesi socio-shëndetësor është pjesë e rëndësishme e shërbimeve të shtëpisë të moshuarve. Drejtori Fation Hoxha shpreh se synimi është në të ardhmen të mundësohen më shumë shërbime për rezidentët. Kena motive dhe gjana të reja në shërbim ty në të moshuarve që të ecim për para, të ofrojmë një seri shërbimesh të tjera të reja që këtyre edhe ju mungojnë dhe janë të domosdoshme, të cilat nështë asë kena pas mundësi të ja kryojmë nga anë situacionale, por në bashkëpunim me institucionet tjera apo me donator, ja mundsojmë dhe atyre. Në shtëpinë të moshuarve Shkodër sistemohen persona mbi mosh pune të cilët janë të braktisur, të vetmuar, pas tërheqim dhe me rrethana të caktuar në familjet e tyre.